U kry shkolla fillore. Po shkolla mesme? A shkollën mesme paradite nxanës, me uniformë, e pasdite më thojshin profesorët kolegë, profesor. Pse? Sepse pasdite krejt shkojshin nxanësat në shpi, unë e kisha bo një audicion të kolegëve, pregadishin dramën Kolë Jakova, Toka jonë, të Kolë Jakovës. Edhe kur u bante viti 81 është fjala, represiale. Kur u bante një muj dit, atëherë pllakatat u shkrujshin me dorë, Antigonë, nuk kishte. Printime e sene. Ja, me dorë, me i rregullu. Gëzimi më i madh, dasma ma e madhe ishte për mu, kur u shkruan te pllakatat që filan datën ka mu shfaq drama e Kolë Jakovës me regji të Adem Kicajt, edhe 600 vetë i zonke shpia kulturën Suhareke vjetra, gjynah që e kanë rrënu.